Lirimi i të shmimit e energjis elektrike ka ndodhë shtrejtim dy herë, shporta e konsumit pa të vëshë, nuk e kemi pa të vëshë për kundra zi ka pas inflacion vitin e kalum 19.6, edhe në këtë nëndë mujore kemi 5.8% në mesatare. Tani ajo që farë duat të themune, për planin e bugjetit, planifikimin për 2024, duhet me potencu që është vetëm 78 milion me i lartë se sa planifikimi për 2023, 78 milion, dhe kjo është një rritje prej 2% ndërko që është instrumenti i fundit bugjetor për realizimin e premtimeve të kësaj qeveri dhe qeveri e dhe zoti muja i përmendi disa nga premtimet. Ajo qëfar ne kemi pa po është që qeveria, të ju themit e drejte, na nuk mund të shohim premtimet realizume, për shambullë, Uh, disa prej uh, prej premtimeve kanë qenë do thotë un po ju hyr radhaz i premtimeve uh, lirimi i i çmimit të energjisë elektrike ka ndodhur shtrejtim dy herë shporta e konsumit pa TVSH nuk e kemi pa TVSH për kundrazi ka pas inflacion vitin e kaluam 19.6 edhe në këtë 9 mujore kemi 5.8% në mesatare paga minimale, dhe më thonë, ligjë është në gjukatë kushtetu vazhdojnë me pas pagën minimale të njëjtë, banimi social nuk ka ndohë dhjetë, a ka qenë i me dhe në vitin 2023, kanë qenë të premtu me 4.000 banesa, me këste 120 herë 120 ose 150 herë 150, është planifiku me fillu vitin tjetër, janë të nda me 14 milion, po vështirë, dhe më thonë, ka qenë premtim për brenda mandatit. Sigurimet shëndëtsore, nëse e shofin përsishin, janë planifiku me nda 4 milion, në këtë vit edhe 3.4 milion vitin tjetër. Do të thonë buxheti për fundin e sigurimeve shëndetësore është pak më i vogël për një 100.000 euro se në vitin e kaluar. Mandej çfarë kemi? Është premtuar ndalja e gjakderdhjes financiare të ndërmarrjeve publike dhe vitin e kaluar rreth 233 milion janë dhënë subvencione ndërmarrjeve publike duke përfshirë edhe subvencionimin e energjisë elektrike 113 milion për komunat veriore. Nëse flasim për, për punë, për drejtësi, mandej do të thotë për fondin sovran, bankën zhvillimore, për fondin sovran, ligji ka kalu vetëm në ledzim të parë, është të vërtit që është nda bugjeti për kapitalin thëmëllus të këti fondi, mirë po efektet e fondit brenda këti mandati nuk ka shansa që të, që të shihen. Do thotë, kështu në përgjësi, nuk është bugjet i cili ka me mujt me i realizu për